Kobëria e famshme amerikane ka zbarkuar në Shqipëri sepse ka rënë në gjurmët e një krimi financiar. Kompania e cila hetohet është drejtuar nga Knidi Bashari, këshilltari i ministrit të financave Arben Ametaj, që siç e pohon dhe ai vet ka drejtuar këtë kompani deri në gusht të vitit 2015. Kjo është një situatë e pastër i inkriminimi ku një mashtrues financiar punon në Ministrinë e Financave të qeverisë socialiste. Edi Rama dhe ministri i tij skandaleve nuk kanë as pak vullnet për zbatuar ligjin e dekriminalizimit. Ky rast dëshmon qartazi vullnetin e Edi Ramës për bashkëjetuar dhe bashkëqeverisur me krimin.